Pati një prezentim të arsyeve pse ndodhën ndryshimet ose pse ne. Pse ndodhën? Çfarë shtyu Edi Rama ndonë? Atë çfarë tha Edi Rama për ndryshimet e qeverisë? Shqipëria mbas në një dekadë qeverisë të Partisë Socialiste të Edi Ramës edhe të qeverisës së saj ka shumë ndryshime. Shqipëria ndryshon, po në fakt dhe realiteti ndërkombëtar ndryshon, realiteti i rajonit tonë ndryshon, pra është e pa udhës edhe e pa, nuk është normale që një forcë politike mos kuptoj sa shumë nevojë ka për ndryshim. Dhe brenda këtij ndryshimi ne patëm dy ndryshime të rëndësishme sot, edhe sekretariatin ekzekutiv të partisë për të përgjigjur më mirë momenteve të zhvillimit të Partisë Socialiste dhe fazës ku ne jemi, për cilën besoj do flasim në emision. Besoj në këtë cilësim keni ftuar si sekretari i përgjithshëm i partisë për ndryshimet në parti. Por dhe në qeverisë, për të dhënë një hovë të ri qeverisës vendit, për të pasur një momentum të ri në raport me zhvillimin ekonomik që Shqipëria ka, me ato çfarë pritet ndodhi në fakt në vazhdim të këtyre dekade, dhe duke pasur në mendje qartazi vizionin tonë për Shqipëria 2030, i cili është edhe në fakt stadi në cilën ne, ose objektivi jonë madhor për të pasur të gjitho reformat që do marrim në qeveri dhe në qeverisje, për të shkuar në vidin në realizimin e objektivave tonë, që kryeministri në mënyrë shtrëngu i tha sot fjalëve të tij.